Po të qeshin gjithë gati me atë lloj surprize. Dhe unë djeva shumë me ullur, që unë nuk e meritoj të jem ashtu. Akoma unë nuk arrit kuptoj që ka me mua. Artioni, la hapsir kësaj gocës këtu dhe bëj me qëllim dhe nuk reagoj. Qa kupton ti me këtë? Nuk ka bërë Artioni asë plan. Qa hapsir e lasë, unë se kësha fare mëndje se qa ka bërë brigi asë gjatë se kam parë. Ti se kishe mendje. Unë shkruajta atë letër, por ti... Unë vetë personalisht e vlerësova shumë gjestin që Artioni bëris dhe interpretova si diçka që Artioni e bën për të parë për një vajzë në këtë studio. Ishte 100 mënyra të tjera. Çfarë mënyra të tregoje që më ke gjallë? Ndonjëherë trëmbem, kam përshtypjen. Po të trëmbet, është më mirë, më mirë të trëmbet. Po ti nuk e ha të marrë të trëmbësh dia. E di se duhet ja, tani jemi në një ring imagjinar, ti e Mike Tyson dhe këta janë gjithë pesh atleta për të. Po janë pra atleta. Prita që Artioni u deklarua se diçka e tillë edhe kur e pash, u lirova me një farë forme dhe u gëzova që Uzdove? Nuk ishte diçka që unë mendova. Sa përqind e sigurt je që e thënë këtë mënyrë? 100% e sigurt. Unë nuk flas pa shiku dhe herë gjithë këtu bashkë. Ti mos e luj viktimën këto, unë se ki qenë mu viktimizu për mu po pak virale mu fol. Dhe unë s'kam probleme ty, kush duket vetja që unë gjithmonë me pas me ty moj? Moj e ke pas atë moment tash unë, kur po e gjoj nga të rejime. Ti respekt nga unë, moj nuk do kesh. Gisela, që tash më vjen keq që je ndjen atë situatë. Seriozisht nuk du me pa naj femër. Tu ndje ashtu keq se ka një njeri dhe nuk i mendon gjanat që i thotë. Jam ty, gjdo lloj gjëje, gjdo lloj mundësie që mund të kemë dhënë ti mu në ty, kaq. Okay. Tani do të kalojmë në një moment tjetër, vëmëndje, vëmëndje, truna. Do të kemi një hyrje të re. Dua të njoftë të gjithë trunat në fakt. Po bëja sikur kisha emocione, për të bërë baras me ty dhe që ti isha, e kupton? Në ta ndërpresi tu. Jam shumë kurioze të shohë se çdo ndodhe këtu në këtë studio me pranin tënde. Nështë mos ka pas frikë se bën gjelozën a i femër të të brenda, nështë të mendoj. Atë mendova me vlanë. Do t'i diskutojmë një moment tjetër për në një situatë. Dhe të shohim nëse edhe të dy do kene dhe takimet të tjera jashtë me njëri tjetrin, presim e padurim të shohim se çfarë do të ndodhë. Por tani do të fokusohemi të dy protagonist të tjerë, tek Irisi dhe tek Saliu. Të dy po jetojnë një histori shumë të bukur në fakt. Ne kemi parë her pasere të shohim edhe në përtakime këtu në studio që zhvillonin në program. Megjithatë, Irisi nuk gjendet në një periudhë shumë të mirë këtu brenda në program, sa duket edhe kjo reflekton në marrëdhënien që po mundohet të krijojë me Saliun. Ju keni dalë në një takim jashtë këtë javë. Po. Si ka shkuar? Keq fare. Nga një anë, po. Pse fund fare gjëra më që i thash me Iris, ne me vërtet kemi falë shumë hapur njëri me tjerin, si mi me qefur asë njerë, unë kam thënë që mëndoj, pa filtre, dhe ajo ka thonë që ka mëndur pa filtra. Për mu naturalisht ka ikur keq, se pash një distak nga Iris, që nuk e gjukoj, një distancje, nuk e gjukoj, pëse se eshtë ashtu e bend mirë të ma thoj, e të marri distancë. Pro nga anën tjetër dhe unë, në të në takim që shumë, si them, kojmë voto, nga anën e keqë, përfshirë nga anën e keqë, kupton, nuk i dhash atën që doje t'i kisha dhe. Pëse, mi pinati, kaqë. Iris. Troqë. Në për momentin nuk di... Se më duket, nuk mendoj që takimi juaj ka shkuar keq. Jo, jam në siklet, jam pak në siklet, se duat të shofë dhe takimin se si ka shkuar, kështu që... Mirë, okej, atëherë, shkojmë të shohim pjesën e parë të takimit, shohim çfarë ka ndodhur mes ju të dyve dhe diskutojmë pas pak këtu në studio. Kërcimi me e mirë, ku deri tani kush është? Me ty. Hapat kanë qenë qik më keq, për jam tje më mirë me ty. Me ty ndje mirë. Dhe unë shumë, shumë farë. Ti si ke kaluar? Që mirë? Mirë. Mirë, si gjithës e si unë kam pytë, këshim që. Nuk mund të thush që s'kam pytë. Pytë kur të do qefi ty të pytë. Do të flasësh gjdo ditë? Jo, abe gjdo ditë. Ndani nuk eshi do më dorim aty një telefon, ma nasi që për thene, pe që unë sot s'tu përgjigja fare, pse
kur të shkruaj një mesazh, ti kur do një orë. Përgjigje, s'u përgjigje. Ti, më pastaj. Po. Pastaj, pse ti kur mund të shkruaj do një orë gjysmë, ti shkon si e? Unë të shtuj mirë tani, mas një orë gjysmë mund të shtuj për një makinë, s'jam më mirë. Çfarë pit kod? Kupton, në skal edhe puna më vërtet, ti bajte në Itali shtu, e më ke shkruar vetëm një mesazh, më kishte shkruar as gjë tërkon. Po se kisha shkruar më pas. Unë po them gjë tjetër. Po them që m'ngeli kefi, kaq, mund m'ngeli kefi. Pse s'm'ke shkritur kur që qeni Itali fare, kaq? Vërtet? Po, pse, mos ta them, po. Nuk e prisja. Nuk mund të rrim brapa një gocë që, si të them, si kemi thënë që parë, nuk gjen një minutë për të mu, për mu përgjigjur mu. Ish mund nge... Po shpuna se nuk okay. I gje, puna është nuk do, që shukam vendosur okay. Okej, e unë mund vendos të, të ci dhe... Se unë i gje, në qofë se jemi qift, normal që do t'a gje i kohë për t'i shkruajtur personin me cilin jam, kuptan, okay. Nuk është puna se s'gjej kohë, po okay. Që kam vendos tani. E kam thënë që nuk duhet përfshim vaj shumë, kuptan, okej, okay, jam përfshi, po nuk duhet që ti përshpitoj më të për gjërat. Okej. Okej. Okej, kaq, që ishte... Nuk e shqida më po e jo, shtu jo anë e, po e kaq. Sa i mirë që është, zot. Ja, që nga kështu duhet të reagon në gjithë mod. Edhe mu nuk më pëlqen fakti që ti e përfshi shumë njerëzit, sepse sinqerisht nuk të do asë një të mirë në ty, kështu që... Kam edhe pak më të përko aty dhe i kuptaj të pësa gjëra pak më mirë se të që ka ardhë thani. Kështu që... Do përpishim gjithmonë që... Dhe përse një anë e imja përpishim gjithmonë që të mbrojt ty po, nga likësit e njerëzit. Këtën dhe doja së doja falimderi për kur kem... Atë jem puntat, pëse pas e kure pash nga shpije, pash më mirë dhe për, kem dimove, pëse unë s'artikoloj e që mirë. Mendova shumë ti, si thuet, shene posibil, gjere që mund të kishë ndodhur, kupton, pëse gjitha të në kohë, që do beja? E, gjitha jo... Qa mendove? Ska me në asumë që atë beja të brenda. Në qofë se dalë unë dhe dalë është e tje? Po. Nuk e pëlqim për asë një kohë, të ta thash, vetëm njëra që mund në kishja një bëlqim ma, nga një pikë pa me estetike ishte Livja. Të re për punën pas të Livjes, ajo që ka bërë me ty, punën e screenshot që ka postur në story, për mu gjere parë ti si shenë mes fare këtë mbisjetën. Gjere parë është që o ka dashur të sumoj dhe mu, për punën që ka majtur kraun e Remilin aty në program, i që më bjen shumë keq që ti e për fajnë tim, jo, nuk e asti fasja dhe ty përfshin njerëzit të tjerë. Ti e shumë merë me lartë për mu, shumë, s'krasosh fare. S'ka lidhje fare, nuk e kuptova fare pse ka bërë një gjatidh, mund të cumon dhe Remil, mund të bende mu, s'kisht për e problemi që mu s'ka qa do më thoi për mu. Pse jo, tua nuk më pëlqen di... që kur përfshin njerëz tjerë i ka hedhë faktat, kurse kur është përfshi vetëm vetë, nuk ka hedhë si fakt. Mirë, kemi parë pjesën e parë të takimit, do të komentojmë tani. E para njërë duhet ju them të dyve që shkone shumë me njëri tjetrin, të paktën kur ju shohim, dukeni shumë bukur me njëri tjetrin. Të dhe duja shumë të toja të mundojnë të gjeni gjuhën e përbashkët me njëri tjetrin. Jo, nuk ju marrë në sërë. Jo, ju, e thotë. Si musical i ku po ishia bora se po ndërpres, fikse i musical i Grease me John Travolton edhe Olivia Newton. Të ka jo ambienti i bukur, të dy shumë të bukur, të rinj, të lirë. Edhe unë ndihem si Bora në këtë vibin që më dhe. Dhe thënë, marrëdhënien tonë zbukuron edhe mirë kuptimi që kemi ne të dy, edhe harmonia që kemi me njëri tjetërën dhe mënyra se si kuptohemi bashkë. Dhe më thënë, flasim të dy në gjuhën e njëjtë edhe kuptohemi shumë mirë. Të mundoheni pak më tepër që të gjeni atë gjuhën pozitive për të çuar marrëdhënien në një tjetër nivel dhe jo ta prishni, jo ta lini po, me kaq. Po gjuha pozitive është, po nuk është të rezultati. Ja, ti marrim të gjitha me radhë. Kishte diskutime sepse Saliu po tregonte që ishte mërzitur për faktin që kur Irisi ishte me pushime nuk të ka shkruar fare. Çfarë tregon kjo për ty? Kjo tregon dhe interesin, kupton një njerëz, se kjo është një gjë që nuk pyetet, jepet po desh. Derisa jo, nuk e ka, unë... Mendojnë që Irisi nuk ndihet njësoj si ti në këtë marrëdhënie? Po, normal, po. Po, e mendojnë të. Po. Neda, qëfar në lëtë kuptojmë mungesa e mesajëve në momentin që nuk është në studio, në momentin që Irisi nuk është pjesë e programit, nuk dëgjohen fare, asë me mesajë me njëri tjetër e në asë për telefona? Se di, mua më duket si kur Saliu në jetën e Irisi të si njëri i dur në momentin e ka buar. Po, fikë se ke gjetë. Pra, është një djalë që është gati perfekt në çdo detaj, por është momentin më të gabuar të jetës
së Erisit edhe pikërisht. Është vërtet shumë, më vjen shumë keq edhe dëshmojmë këtë gjë. Pra e shohim, sepse duke qenë në një emision që duam dashuri, duam çifte, duam që të bëhem bashkë dhe të ketë një humner kaq të madh Eris mes teje dhe mundësisë për të qenë lumtur, nuk askujt nuk i vjen mirë të. Mua njëri personalisht nuk më vjen mirë ta. Edhe unë ndiem shumë siklet për këtë gjë dhe nuk do doja që të ishte kështu, po nuk doja veten time nëse unë do isha në një marrëdhënie ose në një njohje me një person vetëm se është djalë i mirë, vetëm se sillet mirë me mua, se më respekton. Normal duhet të jenë gjitha nga pak. Olesia, si edhe ndjesit e forta që të shtyn ty drejt një marrëdhënie. Si mendon Olesia, sa ndikon një gjithë rrugtimi i Irisit në marrëdhënien që sot ka me Salion? Atë po mendoja dhe unë kam ndjekur kur ndoqa dhe takime dhe më përparësh me gjithçka, mund ta them këtë që më pëlqen realisht, por mendoj Iris që duhet karikosh bateritë. Sepse dukesh realisht dukesh që ke nevojë të karikosh bateritë, ndoshta nga gjithë lodhja dhe energjia e konsumuar. Por kam përshtypjen që duhet shohësh pak më shumë Irisin brenda vetes. Unë kam shijuar takimet tuaja, këtë patjetër po e shohim tani, po atë të shkuarin në shtëpi, diçka mendova, thash herën tjetër, Sali, ostrik edhe shampanjë për Irisin, se me ato makaronat nuk qëllove. Edhe thash Irisi do t'i bëj një kurs falas etikete që ti haj makaronat edhe për para publikut. Po, unë e shiova të takim realisht dhe më pëlqye dhe mund të them këtë edhe në formë humori. Ndaj këtë them duhet shohësh ndoshta pak edhe brenda vetes. Ju me dojë mos t'i apësh një hapësirë të ndikuar nga njerëzit për rreth, po ndoshta e pak konfuzet, një qartësim e vetën tënde. Kjo ishte ajo që më konfuzonte dhe akoma më shumë se ishin njerëz gjithë kohës që më thoshin shkoni shumë bashkë, ai është djalë i mirë, mos e hum. Edhe mua në subkonsciencën time është gjithë kohës ajo pjesa mos e hum, po duhet të jetë në të njëjtën kohë duhet të garoj me ndjenjat po, e mia. Po një pyetje kam, ditët që nuk isha, pra dhe që Sali u po ankohet, të mungoj në ndonjë moment, se kam përshtypjen ky është tregu si kur. Ja, du shur gjerë dhe mas, pëse që takimi që që më vonë, kuindi pëse jo serdi la në kalur, se s'doli takimi jonë, për ten... Iris, të mungoj? Ose mësak qatë mungoj? Po vërtet, në ti e di unë s'ta marrë kur për të keqë. Kur t'kam thënë dhe i herë gënjeshtër o Salim, që t'u thëllit vërtetën, normal që vërtetën të them. Qa mungoj të Saliu? Mungon në ajo mjërë kuptimi që kam e Saliu, së t'eshtë sigur që... Me, ideja është që gjithësi të gjithë ne shohim diçka aty edhe diskutojmë edhe për të parë, ndoshta qoftë një mundësi sa do të vogël për mos të humbur ky lloj raporti që keni me njëri tjetrin, se gjithsesi jeni të dy që flisni shumë mirë për njëri tjetrin, e vlerësoni shumë njëri tjetrin. Prandaj ne e shohim edhe këtë mundësinë që mund të ketë diçka për të përmirësuar, për të hedhur një hap më shumë. Megjithatë jeni ju që vendosni patjetër në fund. Në këtë pjesë të parë të takimit ishte duke folur edhe për persona të tjerë. Madje Iris po i thoje Saliut që nuk të ka pëlqyer që është përfshirë me personazhe të tjerë këtu në studio. Po sepse ku ti referohesh? Me gjithë, sepse Saliu ka dalë me gjithë. Edhe kjo mendoj se me gjithë, me shumicat, edhe mendoj se kjo sjell shumë përplasje pastaj. Jam mos përputhje interesash dhe shumë gjëra të tjera. Përplasje për shkakun si ajo që pati në lidhje me Emilin dhe me Livian. Është sinqerisht për mua është e kot fakti që u përfshi Saliu. Nuk e di. Nuk më pëlqeu fare që u përfshi, a kupton? Nuk ka pse dërmohet Saliu se dikush tjetër vendosi të bëjë atë që ka bërë ose që mendohet se ka bërë. Nuk më pëlqen fare kjo pjesë. Edhe unë tani, edhe unë tani jam vetë jam të tjerëve. Jo, nga ligësia, nuk mund ta quaj ligësi se unë nuk e di se çka ka ndodhur. Nuk e di. Saliu është ndikuar. Jo, Saliu nuk është ndikuar, thjesht ka thënë atë që mendon ai se është e drejtë. Pastaj thjesht do i thoja që mos u shoqëro shumë me persona këtu në studio se do përdoren çdo gjë kundër teje. Për kë e këshillon Saliun që mos të dalë nga personazhet e studios? Nuk doja t'i thoja që rri me këtë, mos rri me atë, se fundja fare kush jam unë që t'ja them, po thjesht të distancohet pak. Kush janë ato që mund t'a dëmtojnë me më pak fjalë? Po, Emili ka thënë, Irisi nuk është vajzë për ty dhe nuk e di se nga është një për ato jashtë dyri, se për në studio. Po, Emili deri pak para kohë është këtu ishte në studio dhe normalisht që Saliu këtu e ka njoftë. Kështu që nuk e di.
Pastaj për Livia nuk e di çfarë marrdhënie kanë. Thjesht merr Emilin, nuk më pëlqeu, nuk më kanë pëlqyer këto situatat që kanë ndodhur dhe fakti që e ka përfshi aq shumë Salion, pavarësisht se ata thonë që kemi qëndruar shumë bashkë. Noshta ata mos dinë shumë sekrete për ty dhe mund t'i përdorin apo si bie. Jo, nuk din asnjë sekret për mua. Nuk kam sekrete. Sali, çfarë marrdhënie keni tani me Livian, meqense edhe Irisi është e paqartë për raportin që keni momentalisht? Të mira. Me Livia i kam të mira, di e folo, e mora pse më kishin thënë për një gjë që i kishte ndodhur. Merdi keq, e mora në telefon me atë shokun tim. Shpresoj të jetë kalur që atë këtë kalur. Të mirë. Për gjë tjetër, kisha thënë dhe kur s'kishte ardhur Iris që avën e kalur. E, unë më vërtet e kam thënë, mos t'ishte Iris me Livia do t'dilja. Shtu e... E edhe në takim këtë. Po. E momentin që Iris nuk ishte ardhur, kisha par Livjen, ku nga mua betit i kishim flisim, i thash do dal me ty javën tjetër. Moment që i thash ten, i thash dhe produksionit vetë, do dal me Livjen, gjithmonë pse ishe mërzidur. Momentin që ula këtu, pastaj, pse pastaj qetëso, e shkupton, fillon të mëndosh që apo të thua, që apo ber, e mendova që unë nuk mund dal kur me një gocë që i ka sulmu, një gocë që mbëlqen, ma jo për Iris, pse dua t'i mbjesoj, pse mus m'intereson fare, jam vetë unë brenda që nuk mund dal me një gocë që i ka shfruzur një situatë, pse mund të thoshtë është qingjera për Remilin, për të sulmur Remilin, për berim, vetëm mos kishte futu mes Iris, e mund të kishim dalur. Ti mendojnë që Livia ka shfruzuar Irisin? Jo, ke ka shfruzur, pero themi dhe gjerët që Iris jep vëmendje njerëzit, kur dëgjon emri Iris, e jep qik vëmendje. Remili ishte ndodhur ca ato budalliqet. Livia, e para dua të të pyesa, ke vënë re gjatë kësa koje një pëlqim të Saliut kundrejt teje? Unë me thanë vërtetën pëlqimin e kam pa gjithmonë ndaj Irisit. Po, ka i herë nuk më duket shumë i qartë, Saliu. Dhe me thanë, në momentin që i thu një vajzë, du me dalë me ty, po, ta thash, gabimi që e im që më falë se shfuzova ty, pëse nuk eshë unë isha mërzitur e kjo më justifikon të vide ty e të tadhëm, për thënë që i them po, do dalë me ty, pas të i marovi programi ka pe ika me njerë, për mos dhe nëzidhjen. Ten, kështë ta japë shtu, unë gabimet e mi e i them si janë, edhe kur kam mendoj që kam drejt, i them shtu si janë, nuk ditë. Ja, të përgjigjët pa të Livia. Ti e din që unë shafë si shok, kështë që për mu do t'kishte kanë shumë absurde ndoshta me dalë me ty. Mirë, e marim për të mirë këtë përgjitë. Ja, shumë e vërtet, e dini. Plus, gane, besimin... Do jetë dilja me mu, po të kishët pysha dhe zjedhur unë për dalur. Për vete, jo që do dilë që për programin. Po të tisë do kishët dalur me mu, po të kishët zjedhur. Po, të thonë vërtetin... Po jo, po jo, po jo. Mendoj se jo, pse edhe unë e kam nisi një hakmarin dhe i risit. Po, plus, je shok me Remilin, i bashkë shumë shokingusht me Remilin. Remilin ja thash me njerë, kur ishëm mërzitur me... Remili ishte akoma këtu, i thash, do të dalë me Livën, i thash. E Remili që të thamë, falë? Remili, e di unë që më thamë. Okej, mund të mduket një situatë shumë absurde,